Ish ambasadorja serbe në OSBE, Branka Latinović, vlerësoi se Ballkani Perëndimor do të jetë fokusi i administratës së ardhshme europiane, dhe se arsyet e dështimit të dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës nuk duhet të kërkohen vetëm në Bashkimin Evropian, por dhe te lojtarë të jashtëm të paplanifikuar. Çështja e Ballkanit Perëndimor është natyrisht në kuadrin e zgjerimit dhe antarësimit të vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian, një çështje afatgjatë dhe që ka qenë në rendin e ditës, pra në programin e punës për shumë vite. Është e sigurt se gjithçka që ndodhi në lindjet e Evropës, lufta në Ukrainë, e përshpejtoi më tej gjithë agjendën në mënyrë që rajoni të inkorporohet, të hyjë në union me planet, dinamikën dhe kushtet e duhura që duhen zbatuar, deklaroi ish ambasadorja. Ajo tha gjithashtu se përbërja në largim e Komisionit Evropian ishte e përkushtuar për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, edhe këtë dëshmoi emërtimi i dërguarit special Miroslav Lajçak, si dhe fakti se këti procesi ju bashkua dhe Josef Borrell, mirë po si pasaj ata dështuan dhe arsyet duhet kërkojnë dhe të lojtar të jashtëm të paplanifikuar. Të gjitha mjetet dhe taktikat e organizatave dhe aktorve ndërkombëtar kanë ndryshuar. Fjalori nuk është i njëjtë me atë të viteve 90, dhe kjo qasje ndryshuar duhet parë në realitete dhe rrethana të reja. A patën sukses? E vërteta është se nuk ja dolën. A kishin ambicie? Sigurisht që kishin. Disa gjëra të tjera ndikuan që dialogu shkoi në ngërç. Sigurisht që nuk duhet të përjashtohet angazhimi disa lojtarëve të jashtëm të paplanifikuar, ka theksuar Latinović duke shtuar se në këtë këndvështrim duhen parë dhe veprimet e kryeministrit Kosovës Albin Kurti. Personalisht mendoj se kokëforësia e Kurtit për të refuzuar çdo marrëveshje nuk është vetëm shprehje kokëforësisë dhe këmbgulja e tij, por ndoshta disa faktorë të tjerë janë në lojë pas tij dhe që e inkurajojnë atë të ngulmojë. Janë provuar dhe sanksionet, por që pothuajse asnjëherë nuk u zbatuan në praktik, shpjegoi Latinović. Ajo gjithashtu shtoi se detyra e Komisionit të Ardhshëm Evropian është të krijojë një paketë masash që do ta detyronin Prishtinën të përmbushte marrëveshjet.